Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 13 në Televisionin e Kosovës. Ju njohim me zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Kryeministri Ramush Haradinaj ka shkarkuar nga detyra e ministrit të punëve të brendshme Flamur Sefajn dhe drejtorin e AKI-s Driton Gashi. Nga foltorja e kuvendit, kreu i ekzekutivit Ramush Haradinaj foli lidhur me situatën e krijuar në vend pas arrestimit dhe debimit të shtetasve turq nga Kosova gjatë ditës së djeshme. Kryeministri Haradinaj ka bërë të ditur edhe një herë se nuk ka qenë në dieni të këtij veprimi të ndërmarrë. Ndërkohë, kryetari i kuvendit Kadri Veseli drejtoi kritika të ashpra ndaj institucioneve të vendit lidhur me arrestimin e me pas debimin e 6 shtetasve turq. Për këtë çështje Veseli tha se është njoftuar nga familjarët. Ai ka komentuar edhe për shkarkimet e sotme, por ka lënë të kuptohet se nuk do të jenë të fundit. Ndjekim në vazhdim deklaratën e kryeministrit dhe kryeparlamentarit. Unë kam kërkuar lirimin të ministrit punëve të brendshme, zoti Flamur Sefaj, sepse në sektorin e tij ka ndodhur puna, edhe të atij që e ka iniciuar në këtë rast drejtori i AKI-s, zoti Driton Gashi. Këto dy vendime nuk janë vendime që i kam pas as përgatitne, as mendume, as i drejtohen kundër këtyre dy individëve si individ, apo çfarë do përkatësie tjetër, qoftë kundër ndonjë subjekti politik apo lideri politik. Po janë vendime që e ndrojnë shtetin e Kosovës, demokracinë tonë, krijojnë një precedent nacional nga i cili duhet të kemi kujdes në të ardhmen tjerët, edhe bazuar këtë kërkoj përkrahjen e të gjithëve, po këtë mbrapa s'ka. E çka bënëm tash? Çka bëni dorëzum njerëz si nuk e dim ku i kemi dorëzum. Çfarë standardi? Mirë është, moje deportojmë dikon, moje e çojmë, e ekstradojmë, gjitha format unë i pranoj ato. Po pak me dignitet. Jo mi marë si mi kidnapu, edhe mi që asë nuk e dim që shkanë mi trajtu. Imaginoni nesër me dalë dikush për i tyre i pafajshëm. Ku jetë shteti i pavarur i Kosovës? Imaginoni në qëfëse i mbysin. Ku jetë shteti i pavarur i Kosovës? Pastaj po flasë për procedura, po flasë për sjelljet e shtetit, po flasë se në mes Evropës do diçka e tillë. Cili o mesazhi cilin e dërgojmë. Unë e kisha dëshiruar në emër të popullit të vujtur ton, mi kërku shumë falje, familjarëve në rend parë, s'kena mujt me ba ma shumë, përgjithësi kemë gjithë, përgjithësi ka mone, si kryetari i kuvendit, përgjithësi ka kryeministri, përgjithësi ka presidenti, e ata dy si janë shkarku, ata me drejt janë shkarku edhe do të me icë. Arrestimi dhe debimi i shtetasve turq kanë nxitur reagime të shumta. Deputetët kanë thënë me këtë rast janë shkelur të drejtat dhe konventat evropiane. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Memli Krasniqi me këtë rast ka theksuar se qytetarët, por edhe deputetët e kuvendit të Kosovës kanë nevojë për informacione shtesë lidhur me zhvillimet e djeshme. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdullah Hoti në seancën e kuvendit ka thënë se në skandalin e djeshëm me debimin e 6 shtetasve turq, hierarkia institucionale nuk është respektuar. Kryeministri nuk ka në kontroll mbi qeverinë, policinë e institucione tjera. Shkarkimi i ministrit të brendshëm nuk është i mjaftueshëm, ka potencuar Hoti, duke theksuar se nuk do të lejojnë që institucionet e Kosovës të komandohen nga Turqia. Shefi i grupit parlamentar të vetëvendosjes Glau Konjuvca ka thënë se me arrestimin dhe debimin e shtetasve turq është parë një kolaps i të gjitha segmenteve të shtetit. Ndërkohë, deputetja e Partisë Demokratike Turke Myfera Shinik tha se debimi i 6 turqve është bërë në mënyrë ligjore, ndërkohë që i quajti terrorist që sipas saj mund ta dëmtojnë Kosovën. Ndërkohë, familjarët e të dëbuarve sot protestuan para objektit të qeverisë. Ndjekim një deklaratë dhe gjatë protestës. Alamadık. Prej dje nuk kemi kurfar informate për bashkëshortët tonë. Türkiye'den ne resmi bir bilgi geldi bize ne de Asë buradaki nga Turqia yetkililerden. nuk ka orë ndonjë informim zyrtar për gjendjen e tyre, vendodhjen e tyre, as nga institucionet e Kosovës nuk kemi marrë ndonjë konfirmim zyrtar për vendodhjen ose për gjendjen e tyre. Şu anda biz Ramush Haradinaj Bey'den bir açıklama bekliyoruz. Kendisiyle görüşme Tash talep nga ediyoruz. kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj po presim një informim prej anës tij dhe po kërkojmë takimet. Eşlerimiz hakkında bilgi almak istiyoruz. Can güvenlikleri
tehlikede midir, neredelerdir Ata öğrenmek mund të jenë në istiyoruz. një rrezik për jetë, na kërkojmë informim për vendodhjen e tyre. Kendi can güvenliğimizden de endişe ediyoruz. Po kërkojmë siguri për jetët e tyre. Bir an önce bizimle görüşmesini rica ediyoruz. E lusim që sa më parë takohet me neve. Burada herhangi birinin görevden alınması bizi ilgilendirmiyor. Çfarë do shkarkimi pozitave të kujdo qoftë në Kosovë, neve nuk na intereson edhe nuk na hyn puni parforme. Temizlemeyecektir. Kjo nuk e pastron punën e cila është bo. Bizim istediğimiz eşlerimizin hakkında bilgi edinmek Krejt ka po buradalarsa dojmë, kërkojmë informim për bashkëshortët tanë. Liderët institucional janë mbledhur në një takim të përbashkët. Lidhemi tani drejt për drejt me gazetaren ton Leonora Bërbatovci, e cila do të na sjellë detaje nga ky takim. Leonora, linja për ty dhe çka në fakt po përmban ky takim të cilin jeni duke përcjellur. Po, përshëndetje Meneta, duket se deportazve turk dje nga Kosova, në fakt duke qenë se ende nuk dihet saksisht vendndodhja e tyre, por të paktën dihet se ata janë arrestuar, kanë mbledhur në një takim apo në një drek pune liderët krerët institucional të vendit të prirë nga presidenti Hashim Thaçi, kryeparlamentari Kadri Veseli, kryeministri Ramush Haradinaj, zëvendës kryeministrat Begjet Pacolli, Fatmir Limaj e Ömer Hoxhaj, si dhe në këtë takim është edhe kryetari i komunës së Mitrovicës, Agim Batiri. Ende nuk dihet se çka është duke u diskutuar në këtë kanë hyrë, kanë ardhur këtu në një restoran në periferi të Prishtinës, nuk kanë pranuar të flasin rreth asaj se në fakt për çfarë do të diskutohet dhe rreth zhvillimeve të fundit për sa i përket arrestimit të shtetazve turk. I vetmi i cili ka folur ka qenë zëvendës kryeministri Fatmir Limaj, i cili veprimet e djeshme të arrestimit i ka quajtur të turpshme. Ndërkaq presidenti Thaçi, kryeministri Haradinaj, kryeparlamentari Veseli, por edhe zëvendës kryeministri Pacolli e Agim Batiri nuk kanë pranuar të flasin. Gjithsesi ne do të qëndrojmë këtu deri në përfundimin e kësaj dreke dhe presim të shohim nëse pas saj do të marrim ndonjë qëndrim nga krerët institucional për sa i përket zhvillimeve të sotshme dhe po ashtu edhe për sa i përket veprimit të kryeministrit Haradinaj, i cili ka kërkuar që të lirohen nga detyra ministri i Brendshëm Flamur Sefaj dhe shefi i Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë Driton Gashi. Presim të shohim nëse këto vendime janë të prera dhe janë përfundimtare. Për këtë gjë kemi pyetur edhe kryeministrin Haradinaj, i cili ka ardhur së bashku me zëvendës kryeministrin Begjet Pacolli, të cilët në fakt janë edhe partner të koalicionit, mirë po asnjëri prej tyre nuk është përgjigjur. Gjithsesi ne do t'ju mbajmë të informuar për të gjitha rrjedhat e këtij takimi. Leonora, faleminderit për këto informacione. Sigurisht që në edicionet e radhës do t'ju sjellim lajme më të detajuara sa i përket këtij takimi që po mbahet me liderët kryesor të vendit. E ne vazhdojmë me lajme të tjera. Media turke raportojnë se kanë arritur në Turqi 6 shtetasit turq, drejtues të kolegjit Mehmet Akif, të cilët u arrestuan dhe u debuan dje nga Kosova. Sipas avokatit e tyre Urim Vokshi, shtetasit turq janë mbajtur në ambientet e policisë kufitare të Kosovës dhe menjëherë janë debuar në Turqi me aeroplan privat. Operacionin ndërmarrë nga Ministria e Punëve të Brendshme në bashkëpunim me AKI, drejtori i kolegjit Mehmet Akif e shesi kërkesë direkte të presidentit turk Tayyip Erdogan. Ndërkaq presidenti i Turqisë ka konfirmuar se 6 gylenistët të debuar nga Kosova janë në Turqi. Ata pritet të përsekutohen nga gjykata turke që parimisht i sheh terrorist gylenistët. Siç raporton Anadolu agjensi media kjo Erdoganit, ekstradimi që në fakt nuk kaloi në për asnjë procedurë ligjore e ka lumturuar autokratin turk. Ai flet për bashkëpunim me autoritetet e Kosovës për t'i kapur gylenistët të cilët i konsideron si terrorist. Për këtë çështje do të flasim në studio me avokatin Afrem Salihu. Zoti Salihu, mirë se erdhët. Fillimisht na intereson të di nëse keni siguruar informacione për vendodhjen e 6 arrestuarve. Unë sapo i lexova edhe një lajm që ka dhënë një deklaratë nga Recep Erdogan, president i Turqisë. Mirë, po keni ju informacione zyrtare si avokat se ku gjenden 6 arrestuarit? T'ju them të drejtën, unë fillimisht nuk jam avokat nga palët të cilët janë
siç morëm lajm tani janë ekstraduar në Turqi, po nuk e di se ky lajm është i saktë apo jo. Mirë, po unë flas në aspektin juridik si avokat, mendoj se çështjet cilat kanë bëjnë me ekstradimin. Janë procedura të rregullta gjyqësore, janë procedura, kem ligjin mbi ekstradim dhe bashkëpunim ndërkombëtar. Pastaj konventat e ndryshme ndërkombëtare, e cila është e vitit 1957, ku decisivisht neni 3 thot ndalohet çdo ekstradim ndaj shtetit kërkues tek shteti referues ose shteti i cili ekstradon kur kanë të bëjnë me çështje politike. Nëse i referohemi situatës politike në shtetin turk, atëherë ne e dim gjithë dhe e dim se çështja sa i përket atje kem 2 fraksione politike, 2 subjekte, të Erdogani dhe Gülenit. Duke pas parasysh këtë fakt se çështja është politike, unë mendoj se ekstradimi shteti turk sigurisht se ka bërë kërkesë tek autoritetet kosovare. Fillimisht ata është dashur ta bëjnë një kërkesë, një lutje për ekstradim përmes Ministrisë së Punëve të Jashtme të Turqisë tek Ministria e Drejtësisë. Ministri i Drejtësisë është dashur gjithçysh të kyçet. Procedura ministri e delegon në rastin te prokurori i çështjes, prokuria themelore. Prokuria themelore nis hetime, merr akvendim fillimisht mbi ndalimin, nëse arrestimin. Procedurat policore janë deri në 6 orë mbajtje, pastaj fillon akvendim mbi ndalimin 48 orë dhe mandej prokurori i çështjes nëse ka informacione të bazuara se shtetasit turk kanë kryer vepër penale, e cila nuk lidhet me çështje politike, atëherë i njëjti kërkon caktim seancë dëgjimore te gjyqtari i procedurës paraprake, ku gjyqtari i procedurës paraprake i thret të akuzuarit në këtë rast, edhe mirë po seanca dëgjimore nuk guxon në asnjë mënyrë të mbahet pa avokat me përfaqësim, domthonë pa avokat. Mirë po, nga ajo që kemi parë, ne në fakt ata janë arrestuar dhe nuk janë respektuar këto procedura ligjore. Unë mendoj se janë shkelur të drejtat e njerëzit, kemi konventa ndërkombëtare, është konventa evropiane pikërisht për të drejtat e njerëzit, janë shkelur këto konventa në këtë rast. Para se të kyçemi në drejtat, shkeljen e drejtave konvencionale, kemi direkt shkelje të ligjit mbi bashkëpunim ndërkombëtar për ekstradim dhe kemi shkelje direkt të kodit të procedurës penale. E pastaj edhe kemi shkelje të konventës evropiane për ekstradim, e cila është fuqizuar dhe ka filluar të aprovohet në vitin 1957. Kjo konvent është decisive, mirë po dhe kodi i procedurës penale, gjyqtari i procedurës paraprake duhet në seancë dëgjimore të shiqoj shkresat e landës a ekziston ekstradimi, a ka kushte për ekstradim, mandej gjyqtari i procedurës paraprake edhe eventualisht nëse cakton e aprovon kërkesën e shtetit, delegues atëherë në këtë rast palët, avokatët kanë drejt ankesë. Landa shkon në gjykata apelit. Gjykata apelit përsëri ka mundësi ta aprovoj kërkesën, ta anulloj. Përsëri palët kanë drejt i drejtohen gjykatës supreme. Edhe nëse gjykata supreme vendos për ekstradim, Ministri i Drejtësisë në mënyrë direkte ka drejt që ta stopoj procedurën. Mirë po, këto nuk janë respektuar, në këtë rast nuk janë respektuar. Atëherë, si mund të quhet kjo, si mund të llogaritet kjo formë veprime? Shiqoni, këto veprime, unë jam jurist dhe nuk dua të kyçem në çështje të qeverisë të ekzekutimit. Mirë po, këto veprime të pamatura, sepse çdo ministri e ka digasterin juridik. Çdo ministër duhet të marrë këshilla juridike për çdo veprim. Kur kemi bëjmë me çështje të tilla madhore me ekstradim, duhet të kemi parasysh se interesat e Kosovës në rrafshin ndërkombëtar po shkelen në mënyrë drastike. Këto janë çështje duhet të jenë të matur sepse këto veprime të pamatura të personave përgjegjës e bijnë pikpyetje edhe formimin e ushtrisë në të ardhmen të Kosovës, sepse po të formohet ushtria jashtme të Kosovës, atëherë ne jemi shtet sovran. Duhet për çdo vendim, për çdo procedurë ligjore duhet të dakordohemi me procedurat të cilat janë strikte dhe e kemi një rast, po dal prej kësaj teme, rasti i ballistit, i cili në Beograd dihet rasti. Shteti kroat duke ka ekstraduar në Serbi. Kemi pasur raste edhe me liderët tanë. Nuk e ka ekstraduar, ai nuk janë ekstraduar. Po në Kroaci, domethënë e ka refuzuar kërkesën e shtetit kërkues Serbisë sepse çështja është lidh politikisht. Edhe pse veprimet kanë qenë inkriminuese, atmosfera në stadion ka qenë irrituese, mirë po, në rastin konkret
Gjykata Supreme e Kroacisë ka marrë akt vendime, ka gjyku rastin e ka thonë ballisti nuk duhet të ekstradohet në Serbi sepse inkriminohet detyrimisht është çështje politike. Në rastin konkret, unë nuk e di, po besoj se 6 shtetasit turq nuk janë dërguar në Turqi. Mirë po, nëse është kryer një akt i tillë, atëherë duhet të ketë parasysh Kosova si shtet sovran duhet të përgatitet për një padi nga familjarët fëmijët e tyre, padi e cila ka të bëjë me kompenzimin e dëmit material, jo material. Ne mos të harrojmë se kush do të kujdeset për fëmijët e tyre dhe gratë e tyre të cilat gjenden në Kosovë. Kishim sot në fakt një protestë dhe kërkonin përgjigje direkte nga kryeministri sa i përket gjithë asaj që ka ndodhur dje. Dhe ende nuk ka përgjigje zyrtare rreth kësaj çështje. Nga kush duhet pritet apo duke pas parasysh se Kosova ka marrëdhënie diplomatike me Turqinë, mund të pritet apo duhet kërkohet qoftë nga avokatët apo edhe nga vetë shteti i Kosovës që të ketë përgjigje zyrtare për gjithë këtë që ndodhi dje. E vetmja gjë që mund të bëjë qeveria e Kosovës, ekzekutivi, në këtë rast gjitha instancat më të lara shtetërore, është sepse nëse ka ndodhur ekstradimi, është çështje e kryer. Turqit unë nuk besoj se ata do t'i kthejnë mbrapsht, sepse është çështje politike. Mirë po, e vetmja mundësi është që pasi që autoritetet kosovare e kanë kryer këtë veprim, të gjenden fajtorët edhe ta marrin dënimin e merituar. Natyrisht procedura administrative, ndërsa qeveria e Kosovës mund ta formojë një ekip, duhet t'i drejtohet përmes Ministrisë Punëve të Jashtme, instanca më të lartë të Turqisë, që së paku ata persona të trajtohen në mënyrë korrekte, mos të maltretohen nëpër burgje turke dhe ndaj tyre të fillojnë një gjykim i rregullt gjyqësor duke i proceduar të gjitha ligjet e Turqisë edhe drejtat konvencionale për drejtat e njerëzit. Sa do të jetë e mundur kjo duke pas parasysh që është pikërisht rast politik dhe situata që është atje, sa do të lejohet një formë e tillë? Po unë mendoj fillimisht nuk duhet harroni fare. Pa parasysh situatës politike, shteti turk është shtet mik me Kosovën. Unë mendoj se pasi që edhe pse është kryer në mënyrë arbitrare, në mënyrë të njanshme, pa matur ky veprim i atij i cili e ka dhënë urdhrin, sepse unë nuk kam informata nga kush dhe si është kryer. Kemi sot dy shkarkime në fakt që janë bërë nga ana e kryeministrit, është shkarkimi i ministrit punëve të brendshme dhe shkarkimi i drejtorit të AKI-s. Akuzat kryesore sipas tij bien tek ta. Mirë po, a do të njaftonin këto shkarkime për një rast të tillë? Shiqoni, është nisur nga aspekti juridik, nga aspekti ligjor, po flasim. Situata është jashtëzakonisht tendencioze. Unë thash më herët, duhet të mblidhen personat përgjegjës dhe duhet të bëjnë kërkesë në mënyrë ligjore përmes autoritetet, duke u drejtuar autoritetet turke, sepse ata nuk do të kthehen më mbrapsht. Unë nuk e besoj këtë, sepse duke njohur presidentin e Turqisë, i cili është i irrituar tej mase ndaj gjithë atyre të cilët ai mendon se e kanë organizuar puçin ndaj Gülenit, unë mendoj se në këtë rast konkret duhet Erdogani që at least, pra si falënderim për këtë gjë që e ka bërë ai person cili ka marrë vendim që ata të ekstradohen, ti trajtoj ata person, po pse jo edhe ti kthej mbrapsht. Sepse një pjesë e tyre kanë edhe shtetësitë Kosovës. Ashtu kanë pas dokumentacion të lidhshëm, kanë pas dokumentacion, kanë pas marrëdhënie pune, ata kanë aplikuar në mënyrë të rregullt dhe Ministria e Punëve të Brendshme dhe Drejtoria për Migracion dhe Shtetësi, kanë marrë lejen e punës, i kanë vendbanimin, gjitha elementet i kanë pas ata deri në vitin, siç para mediave unë mora një informatë mbrëm se nga familjarët e tyre, mora një informatë se ata kanë pas leje qëndrimi dhe leje pune në Kosovë deri në vitin 2023. Edhe pra një mendim përmbës nga kjo. Është gabim jashtëzakonisht i madh dhe është i pamatur i gjithë atyre që kanë marrë. Unë po habitem se si mundet ministri i drejtësisë të mos jetë në dieni, apo ministri i punëve të brendshme, apo edhe kryeministri. Kjo është çështje madhore. Ne po i shkputim gjitha marrëdhëniet për cilat kem punuar 20 vite deri të vim në këtë stad. Unë e di se në Kosovë ka probleme, ekziston nepotizmi, familjarizmi, korrupsioni. Krejt janë evidente, po edhe është punuar diçka në këtë shtet. Atëherë mos t'i hudhin gjitha ato të mira që janë bënë deri më tani për veprima të pamatëm, t'i prishmi marrëdhëniet me shtetin amerikan, me shtetet evropiane dhe shtetet miqe të cilat gjenden në botë, siç është
Kanada, Zelanda, Australia, e shumë shtetet e tjera të cilat me të vërtet janë mike të Kosovës, na kanë ndihmuar të vim në këtë stad ku jemi tani. Shteti Amerikan ka investuar jashtëzakonisht shumë në drejtësi. Unë jam falenderues shumë se shteti Amerikan, shteti Zvicran, shtetet e ndryshme kanë dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh që ne të vim këtu ku jemi. Andaj, duke pas parasyshim se ne jemi banor të këtij vendi, po rrisëm fëmijë. Kemi bashkësi martësore, dikush po, dikush jo. E tash, ti hudhin gjitha këto merita për veprime cilat do të na kushtojnë jashtëzakonisht shumë në të ardhmen. Unë mendoj veprimet e tilla nuk duhet të përsëritën, çdo veprim i pamatur duhet të ndëshkohet në mënyrën më të ashpërt mundshme, qoftë ajo administrative, po pse jo edhe penalisht të akuzohet dikush për këto veprime. Sepse nëse ndodh se ata shtetas në Turqi keq trajtohen, futen në përburgje me vite të tëra, ose nëse ndodh dikush edhe vdes, kush do ta marrë përgjegjësinë? Krejt përgjegjësia do të bie në barë qeverinë e Kosovës. Atëherë ne, populli, duke pas parasysh se jemi taksapagues të këtij shtetit në mënyrë indirekte, ne do të jemi bazë të obligimeve ndërkombëtare, të cilat rrjedhin si pasojë e pamaturisë së qeveritarëve ose personave përgjegjës, të cilat kanë pozita. Unë besoj dhe gjithmonë në shtetet e avancuara Ministria e Drejtësisë, Ministria e Punëve të Jashtme, Ministria e Punëve të Brendshme, së paku të ministrat në shtetet ku ekziston demokracia, së paku duhet të jenë jurist, sepse një jurist i cili është jurist i mirëfillt nuk do të lejojë një gabim të tillë. Faleminderit zoti Saliu për intervistën dhe për gjitha sharimet saj përket kësaj çështje. Faleminderit edhe nga ju, nuk di sa ja arrita. Faleminderit. Edicionin me zhvillime tjera të ditës, kuvendi ka filluar vazhdimin e punimeve të seancës 16 dhe 23 marsit. Deputetet e listës serbe kanë ardhur në kuvend, por nuk janë ullur në vendin që ishin ullur me herët para deputetëve të AK-s. Këta deputet kanë ndëruar ullësët duke kaluar nga ato të pozitës të opozita. Ndërkohë është paralajmëruar se po sot do të mbahet edhe një seancë e re në orën 14. Sipas rendit të ditës është paraparë që ligjvënësit të votojnë disa rekomandime dhe projekt ligje të fushave të ndryshme. Komisioni për Bugjet dhe Financa shqyrtoi projekt ligjin për parandalimin e konfliktit e interesit në ushtrimin e funksionit publik si dhe projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për prokurorinë e shtetit. Kryetari i komisionit Lumir Abdigjiku ka thënë se nuk ka kosto bugjetore dhe duhet përkrahur ky projekt ligj. Këto projekt ligje parashihen të shqyrtohen në seancën e sotme të pasdites, me që është edhe kërkesë e Bashkimit Evropian. Kryeparlamentari Kadri Veseli ka pritur në takim drejtorin e Agjencisë kundër korrupsionit Shai Pavollej, nga i cili ka pranuar raportin vjetor të punës së kësaj agjencie. Veseli theksoi nevojën e fuqizimit të rolit të Agjencisë kundër korrupsionit si një prej shtyllave të parandalimit dhe luftimit të korrupsionit. Me lajme nga arena ndërkombëtare, vetëm pak orë para se të fillonte një protestë e madhe nga palestinezët përgjatë kufirit, një fermer palestinez është vrarë nga forcat izraelite në Gazë, thonë zyrtarët palestinez. Sipas dëshmitarëve, 2 burra u godetën nga tanku izraelit derisa po punonin në fushë në kohën kur një protestë palestineze po niste pranë qytetit Khan Yunis në Gazën jugore. Zyrtarët palestinez të shëndetësisë kanë thënë se i vrari është një 27 vjeçar dhe sipas tyre një person i dytë është plagosur. Sipas ushtrisë izraelite, një tank kishte qelluar dy të dyshuar pas një aktiviteti të dyshimt pranë gardhit të sigurisë. Palestinezët kanë ngritur çadra në kufi për një protestë 6 javore. Grupi militant Hamas, i cili dominon në rripin e Gazës, ka akuzuar Izraelin se po përpiqet të friksoj palestinezët duke vrarë fermerë dhe duke u bërë thirrje atyre të mos marrin pjesë në protesta. Ministria e Jashtme izraelite ka thënë se protesta është përpjekje e qëllimshme për të provokuar një konfrontim me Izraelin dhe se përgjegjësia për çdo përplasje bjen mbi Hamasin dhe organizata tjera pjesëmarrëse palestineze. Tenda të tilla nga palestinezët janë ngritur në 5 lokacione në skajin e zonës tampon pranë kufirit. Ndoqët lajmet në RTK, edicioni radhës është në orën 14. Mirupafshim.